Sezoni veror me pushime destinës ka rritur numrin e udhëtarve që mbrin në portin e Durrësit nga portet italiane. Mëngjesin e sotë me dy dragete nga Bari dhe një tjetër nga Ancona, 2655 udhëtar, kryesisht emigrant shqiptar nga Kosova që kthehen për pushime në dhe si dhe 800 mjete. Në mbrëmje pritet një tjetër fluks prej 1500 pasagjerësh dhe 550 mjete me tragete të nisura nga porti i Durrësit. Rritja e kërkesës ka bërë që kompanitë e lundrimit të shtojnë numrin e lundrimeve ditore në Adriatik. Edhe linja e Anconës nga dita e sotme deri në fund të shtatorit do të ketë lundrime çdo ditë mes dy porteve. Tregues ky për kthimin në normalitet pas një periudhe të gjatë pandemike që reduktojnë ndjeshëm lëvizjen e njerëzve dhe mallrave me tragete mes dy vendeve.